Përshëndetje, përshëndetje për kreqiu shikues të kanal vet. Jeni përsëri me mua me rubriken Mysafir T. Kur këtë javë kemi ardhur po ashtu te një mysafir shumë i këndshëm apo mysafire themi, dhe shumë i dashur për të gjithë ju. Ajo është Vjollca Haxhiu. Vjollca, përshëndetje. Dhe mirë të kemi gjetur në ambientin e shtëpisë tënde. Mirë se erdhët, faleminderit që jeni këtu. Është shumë knasit, kemi në intervistë dhe të jemi mysafir tek shtëpia jote. Pikëspari, ne do të shironim të t'i bënim do pyetje për ambientin, projektin, kush ta ka kriju, kush ta ka bo, a ka qenë ideja krejtësisht e jote apo ndonjë arkitekte? Ideja kanë qenë tonat, kurse projektin e ka realizu Amiri Dekor, që është një arkitekt fantastik. Gjithë që ka bo, do të thotë nuk ka pas nevojë shumë i nejtë mbi kry, me thonë jo e bone, jo se bone. Do me thonë një po një kënë knoqën me absolutisht po. Krejtë projekte. Po. A ka qenë, do me thonë, e tëra ideja jote? Stili ëtë në përgjësi? Po, apo e jo, ka dhonë edhe ide arkitekti, por që ide të më shumë jonë të tuja të zakonisht, po a i ka realizu të një mënyrën perfekte. Cilin pjesë e kitë preferumë në temi në krejtë këtë shtëpin të nda? Mu me thonë që gjithë kanë, po ma shumë është në përgjësi dhoma e ndajës, ku kom mësafir, ku kalujem qaset mira, kështu që kjo është ma... E dim që je shumë angazhume me projekte, me pune, krejt, po a të bjen me kalu shumë ko në shtëpi? Me thonë drejtën, jo dhe shumë, po në gjithë moment kur jam në shtëpi, më presë shumë mësafir edhe e kalujem shumë mirë. Kështu që jo, unë u thoj shumë, kështu që nuk më bjera dhe me kanë që e shumë shtëpi. A përgatit për mësafirt, kur t'i thirë? Për familjarët, jo, se ata e bojmë bukën edhe vinë këto, ose ma bimë bukën mu. Nuk jom shumë se s'muna mu lavdhu, nuk jom shumë e kuzhinës, po që një 2-3 specialitete i di. A shkojmë të kuzhina dhe nga të regën cilat që në qëto specialitete? Jo, jo, veç me nga të regu, edhe me po, edhe për shikusit. Okej. Jemi këtu të ambienti i kuzhinës, ku Vjollca ka me nga të regu se cilat specialitete din mi përgadit e cilat jo. Me të regu cilat di, buke pashtet jom specialist. Edhe një patligjon që atë i ofë, sigur. Edhe patligjonët. Vërdet ushimi maj mirë për mu është me patligjon me spejtësa me kështu. Ushimet lejta që e më përgjësit. A përgatit ushime tradicionale? Tradicionale i di më mirë me i përgatit. Pitet në përgjësit, që është gjithë shka me brumë. Kurse nuk është që më bjenë shumë me përgatit. Kur jam shpejt, gjithë monë, po kur nuk jam. Kështu që nuk jam keqë edhe në kuzhinë. Cilin është që më themi e ki që hanë ma me qefi dhe përgadit ma me qefi në këtë ambjant? Nuk e di, më varët sa jo me undë. Po që gjithë shka e brumit, për mu është ma e mirë. Do më thonë ushqime tradicionale dhe brumrat. A petë se petë nga shqiptarë, së mujna me ju ikës qyna, po më doken. Une me qefi kisha ongrë shdo ditë, sa do që nuk e në shumë të shëndetëshme me ongrë shpesh, po që... Po besaj qarës... Unë i temi ruajtja e vijës, se trupet. Kur një të në time nuk ruhem, heq, absolutisht, ha edhe në dytë natës edhe ha pite edhe që do që kam, po që një është metabolizmi t'il që nuk kam probleme, nuk ruhem, po që është pambarësisht e peshës nuk është nuk janë shumë të shëndetshme me angër shpesh. A ke praktikun dhe një herë fitnessin për mbajtja në vijës? A, kom janë njësë frejtë parit. Frejtë që shtojma? Gjdo erdo më kom janisë edhe alas pjanisë. E për ftyrë, me qka përkujdesis ma shumë, se gjithë mund do kështë shumë freskët edhe shumë bukur. Falemderit, përveç kremave, qëto gjana që janë do mëzdoshme për gjithdo femën, besoj, që unë kujdesna shumë, që e pastroj mirë, që e pastroj shpesh, krema hidratuse, këto janë do mëzdoshme. Kaqë, për ndryshë gjithë që ka është jetë epizotit. E dim se që të deshta me dalë, shumë shpesht të akuzon për operacioni plastike. Që është ndihesh këtë tojnë gjera tila? Në fillim i ku marrë shumë keqë, në fakt. Se kur nuk kisha, kur nuk e bon diqka dhe të thonë ndihesh keqë. Kur se tash nuk është që po më intereson shumë, bëj shumë shpesht tretmanet të lëkurës, të ftyrës. Shkoj të Ame Klinik që është fantastike, është edhe një grua shumë e mirë aty, një zemër e madhe, dhe aty bëjt tretmanet shpeshta, do më thonë që a i përket si masajim, me ato që ka i kanë ato të vetat,
Po, botoxa, ndërhyrje, nuk kam. E di që është rënë kjo për krejt, po që nuk kam. Pra, shikues të ndëruar, mos dyshoni, ne bukurinë natyrale të vjollcës. Se edhe unë pësho nga ofër edhe pësho që s'ka. Ta tregoj një shoqja ime, do më thonë në shohën mëngjes, isha prej gjumit, isha pak e fryme në ftyra la. Si krejt. Edhe ajo sa dola, një shoqja, do më thonë është Miranda Ashani, se është shumë anti-botokseve, anti-ndërhyrjeve. Edhe sa hypër makinë, unë alë, vjollca, që ke bo, thash? Pse që? Ke për botoks? Jo, thash. Tha jo, di që ke bo, pse i kështu, pse i kështu? Mas 2-3 orve, kur u qetsova, ah, tha se, kështu të meru që ke bo diqka. Po, në fakt, jo. Nuk kam, nuk jam kunder, edhe nuk është që s'po du me bo, edhe nuk është që nuk jam të këqyr me bo diqka, në ndërhyrje kështu në injekcion, po menoj, po që unë e kam friken, unë kam shumë molza, ja, kam shumë lëkur vetë, dhe kështu që kur me bo dhe ato, unë nuk di, dal fluturoj. Qka po me ndonë me bo? Po që po di, kësha bu, nëj file, nëj botox tikun, nuk e di kur e shodi kon, po mësa mirë fotoka, a ke bo di shka po, edhe unë kom e bo. Zakonisht e unë është fitnessi edhe botoxi e këto janë, edhe unë kom e bo. Po që kom e bo, e di sigurt, edhe pak sa t'ja nisi me u dëshpru, jo se s'po dok në mirë, sigurisht e kom e bo. Haloj e me knashën me vetën. Haloj e do vetën shumë. Haloj e do vetën. Kur jemi të situatat interesante që e përmende pak këtë rast me shoqen tënde, na të regon do një situatë interesante që t'ka ndodhë me ndo një fans tëndin? Apo dasha mirë temi, mos ju themi fansa? Po, pikrisht. Ka shumë raste, po nuk po di, cilin me përmende tani. Për çdo ditë hasim në raste, që janë edhe interesante, që janë edhe... Po nuk, në moment nuk po më kujtohen, besom, në është gjatë intervises më kujtohet, po në moment nuk po më kujtohet, okay. Një diçka e si di. Sa i përket për ditëshmërisë tënde, shumicën e kohës e dim që e angazhume me projekte, me ahengje familjare, dasma, kregjera tila, por kohën e li, për posë që e kalon këtu në shtëpin tënde, qka bën diçka tjetër në kohën tënde të lirë? Ta shë fitness nuk bën, qka? Jo, në kohën e lirë, do me thonë, është orari për ditëshmë që dalim për kafe. Jemi një klap i shoqënis, që dalim çdo ditë, dhe kalojmë mirë, folim për temat muzikës, gjithë shka që në rrethon. Pjesa tjetër, me shku me pa familjartë, me shku me pa motrën, në Skënderaj e kam, do thot, angazhona shumë me familje. Gjithkon... Jete familjare shumë, në rrethon. Po, 24 orë, mend jam rrinë të familja, edhe gjithë moment që është i lirë, unë thomë, duhet me konë me ta pa tjetër. Ma herët, para se me fillu na intervjisën para kamerës, e diskutum një temi fotografi të ndët vogël që e ki të preferuar, edhe shtash po shkojnë e që aty edhe na e tregon, mas i po lidhet me familjen. Hajde, po. Na trega? Kër kom hynë banis, e kom pak të si doratve që kom gjithë aty, dhe është prej vajzave të vlau, Diona, Vlera, Inva dhe Janina. Këto jonë, kam shumë të vlazneve, të motrave, fmi, të gjithë janë dashuria e me jetës, po që me këto kom jetu ma shumë dhe i kam gjithdo ditë ofër, gjithdo ditë, po gjithdo ditë jonë kontakt, jonë ofër, edhe kështë që kërë e kom hyja, e kom lecu këto këto, u knaqa. Një knaqa dhe ka që një njësi e mirë për ty. Pa tjetër. Tashtu jemi të një ambient tjetër, të tavolina e bukës, temi, folëm për bukbal, tash kena me ndru pak tim. Që kur kytë të cilë është kandi më qërin, du më thonë është që këtë. Këtu është kogja edhe kur ha bukë dhe e vazhdojmë tani mua betin këtu. Mas bukës, kafe, pa. Mas kafe, sigur telefonin a i sanë. Shumica kryen këtu. Ok. Kur jemi tek koha jote. E dim se ti shumicën e kohës i angazhuar me projekte, që shetë se kem pak edhe me herët, po këshim pas qef me ditë se që shkan shkuar për ty këto projektet e fundi që i ki realizu, sa i e knaqur me to? Unë jam shumë e knaqur, do më thonë, diri sa e punojmë një kongë, sigurisht që jemi të knaqur tani. Ose ka shumë shpesh ku këngëtarë, temi, artistat, i publikojnë këngët, mas një kohë nuk ju pëlqen më, dhe bim pishman që e kanë realizu. A kanë dohtë kjo ndo një artë të këtë? Kanë dohtë, po ma heret, dhe me thënë, kohë në fundit nuk i vi pishman për asgjë, se konsultojme shumë, dhe risa e punojme një këngë. Po,
Tani është sezona dhe është koha e dasmave, e koncerteve. Dhe mu më ka habit, kur e kom publiku këngën, mas dy ditëve kom shku me këndu edhe krejt publiku e ka këndu. Dhe që kjo më ka bërë shumë përshtypje, shumë e mirë. Dhe kështu që jam e kënaqur. Me këto dy projekte të fundit jam shumë e kënaqur. Fustani i bardhë dhe çeçe. A e nxën vetën ndonjëherë vjollca në momente ku je tu ndaj telefonit ose diçka ose ku qesh më ngjas pi gjumit, tu e këndu ndonjë këngë tjetër përpos këngëve tua? Unë pa tjetër që më shumë i këndoj këngët e tjerëve kur jam kështu që më vjen ai njoz e ndëgjon një këngë dhe ajo të sjellet. Cila ndo një këngë që e ki fiksim këthemi këto ditë vere, se kam publiku shumë artista, shumë këngë të rrëshme. Në këngë njën ato i këndu, kështu që... Veç ndrohen me epizoda, një këngë me të një orë, jo, s'ka dy ditë, një veç do orë ndrohen. Kështu që... Nështë ta kjo këngë e me qeqe, më ka metë pak. Po metët pak, se po e kënoj me publiku në ka fundi edhe ajo po metët tani, e po vazhdoj. E, saj për këtë bashkëpunimeve, krejt edhim se je njohur për bashkëpunimet shumëta. A je të noqur... Shumëta dhe të sukseshme. Pa tjetër. A je të noqur me gjdo bashkëpunim që e ki pasë? Absolutisht po, jam shumë e noqur. Unë këmë punu me artistat më të mirë, kështu që une nuk është që kom dëshirë ma me punu me noj ndo një artist tjetër, dëshirë po me noj, se pa tjetër që kom e punu dhe me artistat të tjerë, po që nuk është diçka që më ka metë pengë, me ata që kom dasht, i kom realizu. E këtu që përmende kime pas më artista tjerë, kur kena me pri diçka për ti, diçka të rej? Pret, se s'po zbulojnë që diçka, po që nuk e di, do thot se kur punohet një kongë, ja gjejmë edhe të përshtatshmin për atë kongë, do me thonë. Kështu që nuk jemi sigurt me kë, po që është të u punu diçka është. Që dhe pesoj ka me kanë shumë interesantë. E dim që industria në cilën ti je vjollca shumë shpesh të rrethon edhe me energji negative apo me komente negative, të themi me lajme negative. Sa so, kanë këtu ndikim të ti edhe qysh ti themi e qetëson veten kur bosh nervoz prej një lajmi? Në fakt, komentues që për fat të mirë te unë ka shumë pak komentues të këshi. Po edhe ata që komentojnë mund vjen gjuna prej atyne. Sepse ata janë të mpërmbushur me energji negative në vetën e vetë dhe shfryhen aty ku të gjenë diçka. Kush ju del për para, shfryhen aty. Kështu që nuk është që unë e marrë shumë personale ato, se unë e marrë që vishë një njëri ka qenë keshë dhe u shfry aty ka folë, ka komentu të konë. Nuk është që mbojmë për shtypje, absolutisht tani, absolutisht. Ma për para po. Në fillim ishin 99 komentet mira, një keshë, mërdoj ka im, qitë kënë tokë. Kështu që nuk është majë ndjesi, po se, nuk kom edhe shumë komendit këqia. Besomni, kontrolani, nuk kom shumë komendit këqia, pa mërësi që i fshim kërën të këqia. Po që nuk më bëjnë shumë për shtypje. Ndo shta dhe si le dojë i qka njerë. Mas mire. Ndo një eksperiencë të imi diqka ma të keqe që të ka ndodhë, njëtën të ndë, që shë ki kalu edhe me cilat apo cilët persona të rinë masë shumë të ofër kur kalon do një periud pak ma të fështirë, teme emocionalisht? Cilët persona? Sigurisht që familia është kuptueshme. Janë gjithmonë ofër, në çdo sekond timi në ofër, edhe natën, edhe ditën, edhe kur jo mirë dhe kur jo keq është sa një parë që ndaj me familje. Me vllaznit, me motrat, tash me nipa e mesa, të shumë që janë, kështu që unë jam shumë, po shumë e përmbushur sa i përket anës familjare. Pastaj kam qaq shumë shoqe dhe kam shumë shoqe, po kam disa shoqe të mira, për mua janë të gjitha të mira, po që kam disa që ndaj çdo të keq dhe çdo të mirë. Kështu që kam shumë njerëz afër. Jam shumë me fat nga ky aspekt. E kur e marr ndonjë nuk jam kur vetëm. Paqë do të thëva. Edhe një orë nuk e kam vetëm, me pushu thon, pushoj një orë sporrimi kërkon. Me njerëz si të më thjet dikush tam ja. Nuk ka shanse. Bën. E lajmet e mira që i merë, me cilin person i ndonë me së pari? A me cilin person? Nuk të zujmë e vremen se gjelozojnë të tjerat, sepse e din që është Diona, aje që është personi i parë që e tras. Po thomë, në përgjithësin familje, po ajo është që më pytë gjdo moment, Diona, vajza vlogë, më pytë gjdo moment ku je, që ke vesh, a ke boa, do më përgjithë që më pytë ajo. Edhe sigurisht që është e parë që e komunikoj me to, po janë motrat, janë të gjithë, po thonë, familja, shoqet. E kom
Kështu e kom telefonën dhe kur kom diçka të mirë, derisa ti zoj krejt numra atë, ja shoha kësaj, i kom të gjithë, dhe më thonë, dasha mirë afër vetës. Por fëmë, vjollë, sa përna të regon? A e ki ndërmen mundol, apo s'ki mundol kur me projekte të reja muzikore, për dasha mirë se të tu? Nëse, donë zotë, jemi shnosh, nuk e kom njetë mundol kur. Kur heqë. Asë më sun dalë, vazhdo me naknosh me muzikët dhe këngët të tua. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe prej teje, ishte shumë knasi, e ne shikuës e dashur, shihemi në intervistat e radhës në javën e radhës. Mirë mbeqe.